Jeta jon Prankishës, cikël emisionesh në Radio Ngjallja. Miq Radio Ngjallja, ku dëgjojmë sërish në emisionin ton Jeta jon Prankishës. Sot do të ndalemi të flasim për kishërimin, një temë nga Shënjan Gojarti, përkthyer nga Zoti Stefan Zhupa. Ndërkisha bekoni Zotin, na thot psalmi 67, vargu 27. Besimin tek Perëndia dhe pjesëmarrja në adhurimin hinor, kryesisht në liturgjinë hinore, përbëjnë për çdo pjesëtar të gjallë të kishës dy realitete të pandarë nga njëri tjetri. I krishteri vërtet nuk mund të jetojë pa liturgjinë hinore. Dhomat ku ishin mbledhur apostujt në darkë mistike dhe ditën e Pentekostis, vazhdimësie të cilave janë kishat e krishtera, përbëjnë vendet e pranisë së Perëndisë dhe vendet ku kushtohen për besimtarët dhuratat hynore. Mbledhja e besimtarëve në të njëjtën vend shpreh unitetin e bashkësisë, e cila që tani parashijon të mirat e mbretërisë së Perëndisë. Këtë të vërtetë shpallin dhe etrit e shenjtë të sinodit të Pentekostit, viti 691, kur thonë se duhet të shkëputet nga trupi i kishës, ai që pa arsye serioze nuk ungohet 3 dila resht. Kishërimi i vazhdueshëm nuk është për besimtare një zakon i thjesht dhe etik, një detyrë tipike fetare, një detyrim shoqëror, apo një shkëputje përkohshme nga zinxhiri mbytës i jetës së përditshme. Përkundrazi, me ardhjen në kishë, besimtari shpreh një nevojë ekzistenciale. Nevojën për të jetuar në të vërtetë, për të takuar me burimin e jetës, me krijuesin e tij, për të bashkuar me të, për t'i shprehur dashurinë dhe shprestarinë të tërshenjtës dhe shenjtorve, miqtë e Perëndisë. Pra, për të ndjerë praninë e vëllezërve të tij shpirtëror. Këtë plotësi i adhuron trupi dhe gjaku i Krishtit, me të cilin kungohet në liturgjinë hinore. Kungimi e bën të ndihet bashkëqytetari shenjtorve në shtëpinë e Perëndisë. Kësisoj, largohet nga tembulli me fuqinë për të përballuar sfidat e jetës së përditshme, si pas vullnetit të Perëndisë dhe duke patur gjithnjë në mëndje, pikë mbërritjen përfundimtare, jetën e përjetëshme. Në ditët e sotme, ku gënjeshtra dhe mashtrimi janë me të pritë, ku pritëshmërit e njerëzve janë të pasigurta, interesimi për adhurimin ortodoks rritet vazhdimisht, sepse shumë vetë rigjejnë në të kuptimin e jetës. Me gjitha të, shumë nga vëllezërit tanë nuk vinë në kishë rregullisht. Këto që do sillim në Radio Ngjallja janë një përmbledhje pjesës të zgjedhura nga fjalimet të ndryshme të Shënjan Gojartit, i cili jetoi në vitet 354 deri në 407 pas Krishtit, të këtij kryeprifti të madh që e lidh emrin dhe jetën e tij me liturgjinë hinore. Kur lexon fjalimet e tij, shijon gjallërinë e tyre, mrekullohesh nga koherenca e tyre dhe vërej që njeriu në brendësitë të tij mbetet i njëjtë në të gjitha korrat. Kishat limane shpirtërore, nga Shënjan Gojarti. Kishat që Perëndia vendosi nëpër qytete ngjajnë me limane shpirtërore, ku të gjithë të razuarit nga shqetësimet kozmike që rendin drejt tyre, gjejnë qetësi shpirtërore të papërshkrueshme. Ashtu sikurse limani, të cilin nuk e rreh era dhe nuk e trazojnë dallgët, u fal siguria nive të ankoruara aty. Kështu i shpëton nga furtunat dhe shqetësimet jetësore edhe kisha, të gjitha ata që strehojnë në të. Ajo i denjëson besimtarët të qëndrojnë të sigurt dhe të dëgjojnë fjalën e Perëndisë në qetësi të plot. Kisha është themeli virtytit dhe shkolla e jetës shpirtërore. Mjafton të kapërcesh pragun e saj, në cilën do orë të ditës, dhe me njëherë do t'i arrosh të shqetësimet e përditshme. Hyr brenda në të dhe një fllat shpirtëror do të rrethojë shpirtin tënd. Kjo qetësi
shkakton ndruajtje dhe të mëson jetën e krishterë, të ndreq mendimet dhe nuk të lë të përsiatesh rreth gjërave të tanishme, por të çon nga toka në qiell. Pra, nëse përfitimi nga të shkuarit në kish, kur aty nuk kryhet ndonjë shërbes adhuruese, që nga kaq i madh, merre me mend sa më i madh do të jetë përfitimi kur të shkosh atje në çastin që kryhet liturgjia hyjnore. Të dëgjosh profetët teksa të mësojnë, apostujt teksa të predikojnë ungjillin, të shohësh Krishtin ndërsa qëndron në mes të besimtarve, të soditësh Perëndin atë teksa pranon therrorin e kushtuar, të vështrosh shpirtin e shenjtë ndërsa të mbush me ngazëlli. Shih pra sa shumë përfitojnë nga të shkuarit në kish ata që kishërohen. Në kish, ata që dëfrejnë gjejnë ngazëllim. Të i dhëruarve u rikthehet buzëqeshja humbur. Të pikulluarit gjejnë gëzim, të munduarit gjejnë shlodhje dhe të raskapiturit gjejnë preje. Se Zotin i dashur Isu Krishti thotë, e janë i tek unë të gjithë ju që jeni të lodhur e të munduar, sepse do t'ju jap shlodhje. A mund të ketë ndonjë gjë më të dëshirueshme se ky zë? A mund të ketë gjë më të ëmbël se kjo ftesë? Kur të fton në kish, Zoti të fton në gjikosti, të sjell aty ku gjen preje për mundimet dhe lehtësinë për pikëllimet, sepse ai na e lehtëson barrën e mëkateve. Mërzin na e shëron përmes shijimit shpirtëror, ndërsa i dhërimin me anë të gëzimit. Përse nuk kishërohesh? Megjithatë, pak janë ata që vinë në kish. Sa e trishtueshme. Të shkosh të kërcesh e të argëtohesh nuk muron. Marrëzitë e këngëtarëve i dëgjon me gëzim. Sharrjet e aktorëve i shijon me orë të tëra pa u mërzitur. Por kur të flet Perëndia në kish, të hapet goja për gjumë. Ndihesh i drobitur dhe nuk duron dot. Madje në hipodrome, edhe pse nuk ka strehë që t'i mbrojë shikuesin nga shiu, shumica e njerëzve vrapojnë si të çmendur, edhe kur bie shi rrëmbyeshëm dhe era shkul nga vendi pemët. Nuk marrin parasysh as kohën e keqe, as të ftohtët, as distancat e largëta që duhet të përshkojnë për të shkuar gjera tje. Asgjë nuk mund t'i mbajnë në shtëpit. Mirë po, kur bëhet fjalë për të shkuar në kish, atëherë u bëhet pengesë edhe një vese lekë shiu. Dhe nëse i pyet, kush është Isaia, kush është Jeremia, sa profet kemi, sa apostoj, nuk din të përgjigjen, ndërsa për kuajt, këngëtarët dhe aktorët mund të tregojnë me hollësi çdo gjë. Kremtojmë shintorët, por thuaj se askush nuk vjen në kish. Me sa duket, largësia i bëka të krishterët neglizhues, ose më sakt, jo largësia, por moskokçarja i pengon të vijë në kish. Përse ati që është moskokçarës, i plogësht dhe dembel, çdo gjë i bëhet penges për të shkuar në kish, kur atë që ka dëshirë dhe zelë, nuk e pengon asgjë. Dëshmorët derdhën gjakun e vetë për të vërtetën, ndërsa ti, para gjithë kësaj, trembesh nga një largësi kaq e vogël. Ata sakrifikuan jetën e tyre për Krishtin, ndërsa ti nuk dëshiron të bësh një mundim të vogël. Zoti dha jetën për hirin tëndë, ndërsa ti tregohesh mos përfillës. Kremtojmë shenjtorët, por ti përton të vish në tempull dhe para pëlqen të qëndrosh në shtëpi. Mirë po kështu nuk shkon. Ti duhet të vish, duhet të shosh djallin teksa mposhtet dhe shenjtorin ndërsa fiton. Të shosh Perëndin teksa lavdërohet dhe kishën ndërsa ngadhënjen. Por unë jam mëkatar, thua ti, dhe si tillë nuk guxoj të dalë për ballë shenjtorit. Pikërisht nga që je mëkatar, eja të bësh i drejtë. A nuk e ditë ke vallë, se edhe ata që qëndrojnë për ballë altarit të hirshëm, kanë kryer mëkate. Perëndia e patudhës që edhe priftërinjt të vuajnë nga disa pasione, në mënyrë që të kuptojnë pa fuqinë njërzore, dhe kësisoj t'i falin edhe të tjerët. Përderisa nuk zbatove sa mësove gjertani në kish, do të më thot një tjetër, si mund të vi sërish? Eja ti dëgjosh sërish fjalët hyjnore, edhe kësaj radhe, përpiqu ti zbatosh. Nëse sot mjekon plagën me një ilaç të caktuar, por ajo nuk shërohet plotësisht, a nuk do ta mjekosh sërish të nesërmen,
të pasnesërmen e kështu me radhë. Nëse druvari që kërkon të apres një dushk nuk arrinte edhe poshtë me goditin e parë, a nuk të ta godas valla i për erë të dytë, të tretë e kështu me radhë, deri sa të apres? Kështu pra, veproj edhe ti. Mirë po ti do të më thuar se varfëria dhe nevoja për të punuar të pengojnë të vish në kishë. As kjo për ligje nuk qëndronë. Java ka 7 ditë. Këto 7 ditë Perëndia i ndau. Neve na dha 6 ditë, ndërsa për vete mbajti vetëm një. Dhe ti nuk pranon të heqësh dorë nga të punuar as në këtë ditë. Po pse them as në këtë ditë? Veproj edhe ti si gruaja e ve ungjillit kur dhal mosh. Ajo dha 200 darka, po mori nga Perëndia shumë hirë. Edhe ti, dhuro 2 orë që të shkosh në kishë dhe do të çosh në shtëpi fitime për shumë ditë. Por nëse nuk pranon të veprosh kështu, mendohu mirë, se ndoshta me këtë veprim mund të humbasësh mundin e shumë viteve. Sepse Perëndia, kur e shpërfillin, di si të shpërndaj paratë e fituara nga puna ditën e diel. Por edhe sikur të gjesh një ark të mbushur me flori, dhe për këtë arsye nuk vjen në tempull, dëmi yt do të ishte sëri shumë i madh. Sepse të mirat materiale, edhe nëse janë të shumta të bollshme, nuk do të mund t'i marrin dot në botën tjetër. Nuk i marrin dot me veten në qiell. Nuk do të jenë me ne ditën e tmeshme të Zotit. Madje shpeshherë, edhe pa vdekur akoma, ato në braktisin. Në të kundërt, thesari shpirtëror që grumbullojmë nga pjesëmarrja në kishë, është pasuri e patundshme dhe do na ndjek kudo që shkojmë. Por, mund të lutem edhe në shtëpin time, thot një tjetër. Gënjem vetëm vëlla, sigurisht ti mund të lutesh vërtet edhe në shtëpi, por është e pamundur të lutesh kështu siç lutemi në kishë, ku ndodhet tërësia e etrëve, dhe ku lutjet i drejtohen Perëndis një zëri. Zoti, kur ti lutesh vetëm në shtëpi, nuk të dëgjon, ajsa kur ti lutesh një zëri me vëllezërit e tjerë, këtu në kishë. Sepse në kishë kam më shumë predispozita shpirtërore se në shtëpi. Në kishë kemi harmoninë dhe unitetin e besimtarve, duke qenë të lidhur me anë të dashurisë dhe lutjeve të priftërinjve. Kësisoj, priftërinjt, drejtuesit e shërbesave, me uratat e tyre të fuqishme, përforcojnë lutjet më të dobta të popullit dhe të gjithë bashkë ngjiten në qiell. Kur lutemi veç e veç, jemi të pafuqishëm, por kur mblidhemi të gjithë së bashku, atëherë bëhemi më të fortë dhe tërheqim mëshirën e Perëndis drejt nesh shumë më tepër. Njëra apostull Pietri ndodhi në burg, i prangosur. Por besimtarët e mbledhur në një vend u lutën së bashku për të dhe ai u lirua më njëherë. Pra, a mund të kishte ndonjë gjë më të fuqishme se lutja për bashkët, e cila siç shohim, ishte dobishme edhe për këta kolona të patundra të kishës. Pra, ju lutem dhe ju përgjirohem. Vërreni të ardhurit në kishë në plan të parë. Kudo që të ndodhemi, le të vrapojmë pa përtim drejt kishës. Por kini kujdes, që as kusht të mos hyjë në këtë vend të shenjtë i mbushur me shqetësime etësore dhe plot frikë. Le të lutemi brenda pasi ti kemi lënë të gjitha këto jashtë dyerve të tempullit, sepse futemi në dhomat qellore, shkelim në vendet të shtrihme. Para së gjithash, le të dëbojmë nga shpirti ynë hakmarrjen, që të mos gjykohemi kur të paraqitemi para Perëndis, dhe të lutemi duke thënë: Aty ynë, dhe fal na fajt tona, sikur se edhe ne u falim fajtorëve tanë. Në të kundërt, si mund të presësh që Krishti të jetë i ëmbël dhe i butë ndaj teje, kur ti tregohesh i ashpër me tjetrin dhe nuk e fal? Si do të mund të lartësosh duart drejt qellit? Si do të thuash fjalët e lutjes? Si do të kërkosh të falur? Madje, edhe nëse Perëndia dëshiron të falë mëkatet, nuk e lë ti, sepse nuk fal të afërmin tënd. Kungimi i shenjtë. Kur të vi çasti kungimin të shenjtë dhe të afrohesh pranë tryezës së shenjtë, beso në mënyrë të patundur se atje është i pranishëm vetë Krishti, mbreti të gjithëve. Kur të shohësh meshtarin të t'i japë trupin dhe gjakun e Zotit, mos mendo se këtë po t'a jep meshtari, por beso se dora që zgjatet drejteje është e Krishtit.
Ai që ndriçoi me praninë e tij tryezën e darkës mistike, zbukuron edhe tryezën e liturgjisë synore. Ndodhet vërtet aty. Kontrollon dëshirën e brendshme të secilit prej nesh. Vëren se kush u afrohet mistereve të shenjta, me besim dhe kush u afrohet me ndërgjegje dinake, me mendime të ndyra dhe të papastra, si dhe kush u afrohet me vepra të ndyra. Edhe ti pra, pyete veten se cilët do besin dreqe, cilat virtyt arritet fitosh, cilin mëkat fshive me anë të rrëfimit, dhe se për çfarë u bëre më mirë. Nëse ndërgjegja jote të thotë se je përpjekur mjaftueshëm për shërimin e sëmundjeve të tua shpirtërore, atëherë kungohu me droj perëndie. Ndryshe qëndro larg nga misteret e papërlyera. Dhe kur të pastrohesh prej të gjitha mëkateve të tua, atëherë afrohu. E jani pra të kungoheni me droj, me ndërgjegje të pastër, me kreshmë dhe me lutje. Pa zhurmë, pa ushtyr, pa shkelur njëri tjetrin, sepse kjo përbën shmendurin më të madhe dhe për çmimin më të keq të misterëve hynore. Pa më thuaj o njëri, përse bën zhur? Përse nxitohesh? Gjoja të shtyn nevoja për të mbaruar punët që ke lënë për gjysmë, dhe ky mendim të vjen në mendje në çastin që shkon të kungohesh. Mos ndoshta në këtë çast mendon se je në tokë. Mos mendon se ndodhesh pranë njerëzve dhe jo me korret e ëngjëve. Ky është treguesi një zemre të ngurtë. Sa shpesh duhet kungohemi? Ka edhe një çështje tjetër. Shumë kungohen vetëm një herë në vit. Të tjerë dy herë dhe të tjerë sa më shumë. Cilët nga këta duhet të ndjekim? Ata që kungohen një herë në vit, ata që kungohen shumë herë, apo ata që kungohen pak herë? As ata që kungohen një herë, as ata që kungohen shumë, as ata që kungohen pak herë, por ata që i afrohen kupës së shenjtë me zemër të pastër dhe me jetë panjohshme. Këta le të kungohen për herë. Të tjerët, të papenduarit, le të qëndrojnë larg misterëve të kulluara, sepse në të kundërt do të marrin dënime mbi veten e tyre. Apostulli i shenjtë thotë: "Ai që ha bukën e Zotit apo pi kupën e tij pa dënjësisht, është fajtor për trupin dhe për gjakun e Zotit." Kështu secili të shqyrtojë më parë veten dhe pastaj të hajë nga buka dhe të pijë nga kupa. Kush ha dhe kush pi pa e dalluar trupin e Zotit, ha e pi dënimin e vet. Pra, do të dënohet aq që rënd sa edhe kryqëzuesit e Krishtit, sepse edhe ata u bën fajtor për trupin e tij. Matje shumë kanë arritur në një shkallë të tillë për çmimin ndaj mistereve të shenjta, saqë edhe pse janë plot me mëkate dhe nuk përpiqen fare të ndreqin veten, shkojnë dhe kungohen në të kremtet e mëdha të papërgatitur, duke mos arritur të kuptojnë se kusht për të kunguar nuk janë të kremtet e mëdha, por ndërgjegje e pastër. Ashtu sikur se ai që nuk ndjen asgjë të keqe në ndërgjegjen e tij, ftohet të vit çdo ditë kungohet. Kështu dhe ai që është i mbushur me paudhësi dhe nuk pendohet, duhet të mos kungohet as edhe në të kremtet e mëdha. Prandaj përsëri ju lutem të gjithëve që të mos i afroheni mistereve të shenjta të papërgatitur dhe vetëm se kërkon zakoni apo e kremtja. Por, nëse vendosni të merrni pjesë në liturgjinë hynore dhe të kungoheni, pastrojeni mirë veten me anë të pendimit, të lutjes dhe lëmoshës, shumë ditë përpara. Të qëndrojmë deri në fund. Pra erdhi në kishë dhe u denjësove të takosh Krishtin. Mos u largo pa mbaruar shërbesa. Nëse largohesh, je fajtor po aq sa një i arrestuar. Shko në teatr, por nuk largohesh pa mbaruar shfaqja. Hy në kishë, në shtëpinë e Zotit, por i kthen krahat mistereve të kulluara. Ki frik nga i që tha, kush përçmon Perëndin, do përçmohet prej ti. Çfarë bën o njeri? Ndërkohë që Krishti si pranishëm, ëngjët qëndrojnë para ti. Vëllezrit e tu janë ende duke kunguar. Ti braktis e largohesh. Krishti t'jep trupin e vetë dhe ti nuk pret dot pak qaste që ta falenderosh, qofte edhe vetëm me fjalë. Kur shtrohesh për darkë, nuk guxon të largohesh edhe nëse ke mbaruar. Kur miqtë tu janë akoma duke ngrënë, dhe tani që kryhen misteret e frikshme të Krishtit, ti lë përgjysëm dhe largohesh. Doni t'u them se çfarë veprimi bëjnë ata që ikin para se të mbarojë liturgjia hynore dhe nuk marrin pjesë në uratat e fundit falënderuese? Ndoshta është e rëndë kjo që do them, por më duhet ta them. Kur Juda merrte pjesë në darkën mistike, ndërkohë që të gjithë ishin ulur rreth tryezës, ai u ngrit para të gjithëve dhe u largua.
Edhe këta imitojnë Judën. Nëse ai nuk do të ishte larguar, nuk do të ishte bërë tradhtar, nuk do të kishte humbur. Nëse nuk do të ishte ndarë nga grigja, nuk do ta kishte gjetur ujë ku vetëm, e nuk do ta kishte përlar. Pas kishërimit. Le të largohemi tani nga liturgjia hyjnore, si luan që nxjerrin flak, duke i shtirë frikën edhe vetë djallit. Sepse gjaku i shenjtë i Krishtit u hiq shpirtin tonë dhe i jep fuqi të madhe. Kur kungohemi denjësisht, largohen demonët prej nesh dhe na sjell pranë ëngjit dhe Zotin e ëngjëve. Ky gjak është shpëtimi i shpirtrave tanë. Me këtë pastrohet dhe stoliset shpirti. Ky gjak na e bën mendin më të ndritshëm se zjarri dhe shpirtin më të shndritshëm se ari. Ftojini pra vëllezërit tanë në kish, nxitit të mashtruarit. Këshillojnë ata jo vetëm me fjalë, por edhe me vepra. Madje, edhe sikur asgjë të mos thuash, kur del nga mbledhja e shenjtë, ti u tregon të gjithëve, me pamjen tënde, me vështrimin tënd, me zërin tënd, me ecjen dhe me tërë thjeshtësinë tënde. Dobin që patën nga të shkuarit në kish, dhe kjo është e mjaftueshme për të nxitur dhe këshilluar të tjerët. Sepse kështu duhet të dalim nga tempulli, sikur dalim nga shenjtëroria, sikur kemi zbritur nga qiejt. Mësoju atyre që nuk erdhën në kish, se psale me serafimet, se je banori i qytetit qellor, se u takove me Krishtin dhe bashkë bisedove me të. Nëse jetojmë liturgjinë hyjnore kështu, nuk do të jetë nevojshme të themi asgjë me fjalë atyre që nuk vinë në kish. Por duke parë dobin tonë, ata do të ndjejnë dëmin që i kanë shkaktuar vetes, duke mos ardhur dhe erën tjetër do të vrapojnë drejt kishës, që edhe ata të shijojnë të njëjtat të mira. Me ndihmën e hirit dhe një ridashje së Zotit tonë Isu Krisht, të cilit i përket lavdia, bashkë me Atin dhe me Shpirtin e Shenjtë. Amin. Edhe këtu nderuar miq, po e mbyllim edhe për sot emisionin, ku folëm për temën e kishërimit, mësime të shkëputura nga Shenjë Angujarti, përkthyer nga Zoti Stefan Zhupa. Miru dëgjofshim në emisionin tjetër. Dëgjuat emisionin Jeta jon pran kishës, cikël emisionesh në Radio Ngjallje.